Në kuadër të argëtimit të fundjavës për të rinjt janë kryesisht të orientuar drejt kafeneve e bareve, e me raste shëtitjeve në Bregdet, edhe këto të sunguara për arsye të investimeve e punimeve të vazhdueshme. E ndërsa shpesh janë vetë të rinjt, që janë ankuar e apeluar për mungesë të organizimeve të aktiviteteve, kulturore apo sportive, janë po vetë rinia vlonjate, ata që pranojnë se kultura, e kësa e rinia, nuk është ashtë emancipuar sa të ndjekin projekte teatrale, aktivitete fizike, apo edhe të shkojnë në takime sportive, si në basketbol apo futbol, që në fakt janë organizime të përjafshme. Natura maskiliste e shoqërisë vlonjate, ende nuk i ka hapur dyer gjinisë femërore të pranojnë ambientet e populluara nga meshkujt. E kjo vërtetohet nëse shkon në stadium e aty shikon shumë pak femra. Por, çfarë mund ta ndërgjegjësoj opinionin? Se edhe aktivitetet sportive duhet frekuentuar. A duhen shmangur ndarja gjinore që i bet sot ndjeshëm shoqërisë? E të pyetur lidhur me frekuentimin e tyre, çfarë aktivitetesh ndjekin të rinj gjatë fundjavës apo edhe gjatë ditëve të tjera? Ata shprehen se kafenet janë zgjedhja e parë, e janë po këta të rinj që pranojnë se janë të ndrojtur për frekuentimin aktiviteteve të veçanta. Të kaluar fundjavën këtu në Shqipëri, këti është kafe, asë gjë tjetër. Kryesisht këtu në Vlorë njërë, momentalisht 0-0. Gjatë sezoni pasaj fillojmë këto klabin, kupton. Argëtimi është sepse argëtim tjetër këtu në Shqipëri s'ka. Se punës do me thënë gjatë fundjavës, në qofë se jenë punë, në qofë se si jenë punë pasaj. Normale, që do bësht tjetër? Në fundjavë merem me vizatime, me piktura, dhe ku kam kote li, dalë dhe luaj me shokë. Po këshu me aktivitet fizik bëndi? Po, merem me sporte, me futbol, në një luaj dhe basketbol. Unë në fundjavë merem me dalë në rrugë i bëj njerëzve ma gji, vizatoj edhe luaj futbol. Merem me këtë numrat e shpecis? Po, me numrat e shpecis. Ju pëlqen kjo? Po, jo, në përlegje nuk kemi. Po ku shkoni ju ku luani futbol për shumë që bëni kalqeto? Te aneksi ose te fushat e parku. Shkoni te parku? Po. Ose shkojmë te ai parku aty, ku ka vënde qelbërime. Se zakonisht nuk ka shumë pa që... Po futboli ju pëlqen ju? Po. Po. E keni para njerë flamurtarin? Po. Po. Shkoni stadium? Po. Ju pëlqen? Po. Na pëlqen shumë. E shpenzoj me shoqet dal. Po aktivitete kulturore? Jo. Nuk. Teatr, keni shkuar ndonjëherë? Ka shumë kohë. Edhe organizimi. Mbase, po të kishte më shumë shpresë edhe të shkonim. Pra, ajo që ju bëni është vetëm një xhiro, në një kafe. Po. Të zakonshëm, po. Po, për shembull, keni shkuar ndonjëherë në stadium? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Po, ndeshje basketbolli, gocat i keni ditë ndonjëherë? Keni parë ndonjëherë? Jo. Si keni pas dëshirë apo si jeni angazhuar? Si më angazhuar? Pse do të kemi patur arsye apo? Po ne në fundjavë, si thonë një lof, i dolim gjiro dhe mundona, si thonë, me aktivitetet e sportive. Dhe, si thonë, për këtu nuk ka e gjonë, atë të manë, si thonë, me kalu kohë në lirë, se... Kafe? Kafe e gjonë lokale, se këtu janë, si thonë, për shëshërinë tonë. Atër nga jeni ju? Ju, ne jemi nga Kuksi. Nga Kuksi, jemi në shkollë këtu? Po, së të jemi. Atër, për shumë, një loj aktiviteti që mund të argëtohesh mbetet vajtja dhe në stadium. Shikojmë që janë të larguar pak njerëzit. Po, nga që njerëzit janë, si thonë, të larguar nga aspekti se fillojnë të shojnë, se nuk e bëjnë ato... A, sharje ka ofendimin stadium. Ofendimin e gjonat, dhe këto njerëzit i largojnë shumë edhe për këta. Nuk është gjonë e mirë, si thonë, të ofendosh ose të shojnë në përmjet stadium. Pa kultura, por mendoni se femrat, po të shkojnë femra në base dhe njerëzit... Po, ajo është gjëja e parë, si thonë, po këtu nuk bëjnë dallime, si thonë, janë femra, janë meshkuj, po këtu, si thonë, është shumë mungesë edukate, si thonë, dhe njerëzit janë alo me inteligjencën e vjetër. Dhe për këtë. Ju shkoni në stadium për shkak të apo vetëm kur luan kukësti me flamurtar? Jo, po unë jam, si thonë, i rregull në çdo lloj stadiumi i përzën, si thonë. Shkoj dhe ke shoqë që vin për shkak të? Po ka shoqë, po shoqët e mia si thonë ku vin, ku ngjojnë gjëra që janë shumë pahishme. Tërhiqen, si thonë, një fjole dhe për këta, si thonë. Në teatr? Po, shkojmë në të rotër, dhe gjonë, si thonë, pjesë se me kalu kohën e lirë, si thonë, një fjole dhe për këta. Ndërko, është vetë opinioni publik, a e që thotë se i duhet dhënë rëndësi të madhe emancipimit të futbolit dhe tifozve. Numri tifozeve femra në stadiumet shqiptare ka ardhur duke u rritur, për kjo nuk po shikohet e nuk po vërehet në stadiumin e Vlorës. E ndërkohë duhet kujtuar se edhe infrastruktura është bërë më cilësore për të pranuar edhe gjinin femërore.